Mbrëmja në Shkodër erdhi sërish me shumë atmosferë në sheshin parabashkis me koncertin e dytë të verës. Protagonistët e skenës ishin grupi I njohur nga Kosova Fisnikët, të cilët kënduan disa prej hitëve të tyre legjendare, ndërsa nuk mungonte në këtë festë edhe kryetari I bashkisë Bars Pahia. Agim Gërguri, vokalisti I grupit të njohur, falenderoi publikun shkodran që kishte mbushur sheshin, ndërsa u shpreh se festat të tilla zbukurojnë më shumë qytetet, sidomos në këtë stin, ku thuhet të gjithë kanë lëvizur për në Bregdet. Sa kena ardhur këtu, ka vite e vite që vim dhe kalojmë shumë bukur me publik mrekullueshëm. Kjo është iniciativë e mirë, vazhdojnë shumë më shpesh më si mbrëmje se edhe është më mirë për publikun, edhe është një me kalu verën një farë mënyre. Po kupton mos me up vetëm e androjnë me shku në deti mula apo në një mal edhe ato aktivitetet e qytetit duhet me vazhdu është mirë. Koncerti I grupit Fisnikë dhe u transmitua drejt për drejt në RTSH Shkodra duke u dhënë mundësi të shijonin të plot këtë fest edhe atyre që nuk patën mundësi të ishin në shesh, ndërsa koncertet e verës do të vijojnë sërish me artistë të tjerë përgjatë netëve të korrikut.